Vim në hapësirën e parë me të ftuarin, shkëputemi për një moment nga futbolli. Jam me një boksier, karrierën e cili do mundohemi ta mësojmë së bashku, Shkëlqim Bega. Përshëndetje, Shkëlqim, mirëse erdhe. Përshëndetje, mirëse erdhe. Faleminderit. Tani jemi në minutazh vetëm për boksin. Me futbollin nuk kemi punë. Me futbollin si kam punë mirë. Ne kemi punë me ringun, kemi një ring këtu, Juli. Shkëlqim, cilat kanë qenë fillesat e tua të para me boksin? Cili ka qenë motivi yt që e nisët këtë rrugë tim? Unë ndryshe nga boksierat e tjerë, edhe unë kam atë historinë time, që ka qenë pak e vështirë për të tregu. Kam qenë një çon i vogël i shëndosh, të drejtën, edhe kam qenë shumë i shëndosh. Edhe kjo ka qenë motivimi im që unë e vazhdova boksin e nisa. Ma i men që moshën 6 vjeqare, babi më pruri dërezat e boksit, nga Gjermania, edhe aty kuptova se kjo është rruga që do ndjek, këtë rrugë duho. Edhe pastaj vazhdova, moshën 12 vjeqare kam njësë boksin për e të parë në Shqipëri, me trajnerë Sead Bushatin që është një trajnerë shumë i respektua dhe i këpashtu kampion Shqipërije. Këtu vazhdoj rrugëtimi im, duke dalë disa herë kampion Shqipërije, po jo vetëm në Shqipëri, po edhe jashtë Shqipërisë, në Ballkan edhe pastaj në Europë. Mendoni që një ditë do arrinit në këto nivele profesioniste? Kur e nisët, në atë moshë fare të vogël që ju thatë? Shiko, unë në fillimit kur e nisa nuk e mendoja atë mendimi që unë s'do mundem. Po duke e pa me kalimin e kohës, arrita një moshë adoleshence, kuptova se ato ëndrat e mia këtu në Shqipëri do shuheshin. Si që janë shumë talentëve që janë këtu në Shqipëri, edhe shokëve të mi që i kanë pasë. Po pëse me nduat kështu? Me qëfar vështërsish përbalen? Po sepse duke pa çdo ditë, besoj që unë po flasë realitetin, duke pa çdo ditë që sportistë, talentëri, jo vetëm boks, po edhe në futbol, po digjen. Kam shokë mi që kanë qenë shumë herë më të mirë se unë, edhe prapë po digjen po rinjë këtu në Shqipëri. Fati i mirë që unë pata mundësi me dalë jashtë, njofit e mija, me qau jashtë, edhe ajo ishe një mundësi shumë e mirë mu. Po për ato sportisa që jetën këtu, ose qofë në të ardhmen, qofë dhe thmija im, që dojtë vazhdoj një sport të në Shqipëri, unë dojtë kështë thonë më shumë. Me qëfar probleme është përbalet një boksier realisht të në Shqipëri? E para punës i herë që palestrat duhet edhe ato që palestra që e kam ndorë bashkia ose komuna që t'ket një palestrë, ose boksier që ka dalë kampion t'i ofrohet një rogë, e taman që një dietë ushqimore, si që kanë qenë dikur. Do me thonë, këtu nuk ekzistoj si që. Pra, një boksier për me dalë kampion, pak të në duhet bëjë 3 herë në ditë servitje. Edhe ato 3 herë në ditë servitje, t'i s'mund t'i bësh me ushqim që dë njëri normal mund t'i hajë. Edhe kjo është... E kuptoj, me gjitha të ju, jeni pjesë në një klubi aktualisht? Unë kam qenë në Shqipëri, kam qenë me klubin Tirana. Me klubin Tirana. Po, tashi jetin në Zvicër, edhe prej pjesë 2 vjetëve jam me klubin e boksin Argau, që është në Zvicër. është një klub jo shumë i madhë, po gjithsesi po shikoj vetëm një, po ngjitem në shkallë të avash-avash. Sepse erën e fundit që kam bërë një ndeshje, ka qenë para pandemisë, edhe pa ta marrë një dëmtim të më qafë. Ndeshje nuk e humba gjithsesi, por gjatë saj kohë kam pas një fazë rekuperimi, por që do shumë shpet një janar bëse do futem ring për sëri. Më shuaj një kurreshtje, Shkëlqim, bëhen shumë ndeshje boksi këtu. Nuk duhet përmend emra, se pastaj fillojmë paragjykimet apo ideja që me tendencës, po edhe të gjithë dalin kampion. I fitojnë gjithë ndeshjet, bëhen çdo finale, spektakli madh, flamuri shqiptar, brezi që valvitet kështu, të tërë dalin kampion, e që nga shumë e thjesht për dalë kampion në boksë. Unë këtë diskutim bëjë dhe me njerëzit, për shofë dhe me shokët e mi. Se orë se kuptojnë, jo se flasë nga inati, ose nga ego që kam, po thjesht duhet me kuptu realitetin. Mu në botë qefi që po fito shqiptari. Po tashi, ne i dim vlera tona, i dim dhe vlerë një Gjermani që do në tjeshme që ka shumë kushte më të njëse ne. Nuk mjaftove të zemra për me dalë në rinë. Duhet edhe stërvidja. Pra, ajo që ne kene arrit me bo është të blem një boksier jashta, të vinë të ndeshës në Shqipëri, vetëm që ne të valvisim të i boj shefin vetës. Të më thënë është një garë fake? Është për mu janë fake. Edhe, sincerisht, më shdo boksier që është ndeshë shqiptar, për këto që manë me emër, se asu nuk du me përmen emër, nuk i kam pasë ndeshës, sepse e di përfundimin. Me gjitha të kam përshtypjen, nuk mund të klasifikojmë këtu Florian Markun, që në stadiumën e Tottenhamit brënda aty mund të kishte realisht një kategori serioze. Ajo që duket, nuk ka nevoj për fjallë. Po janë ca ndeshe tjera që
çalojnë, do më thonë duket kundështari që është në nivel shumë, shumë të ullët dhe ti e ke bletë. Vini në Zvicër, pak të në, edhe në shumë sfidat të tjera në Zvicër, edhe një boksier, më besoj duhet i njifni brëndat fushës, edhe i është ndeshur disa erë këtu, po po dhe atje Jurgen Uldedaj. Po, Jurgeni, Jurgeni ka qenë, jo ka qenë, po është shoku im i ngushtë, edhe ne në boks e quajmë partner. Do të thonë, kur shkojmë, kur bëjmë stërvitje bashkë, unë gjithkohës bëja me Jurgenin stërvitje, edhe më vërtet ka qenë një boksier i talentuar. Edhe përshëndes, nëse do të na shikoj. E përshëndesim. Por si motivohesh për të përballur me gjithë këtë vështirësi? Tashi, motivi im ka qenë edhe forca ime që më ka motivu ka qenë dhe babi im, faktikisht, se pa të normalisht çdo sportist e do një shtys. Unë kam pas babin tim, po deri një farë moshe kur duhet me vazhdu vetë, me qa vetë, edhe thash ajo, në qovë se do kisha ne në Shqipëri, thjesht boksin do ta kisha pa thjesht si ëndër, si pasion, jo si profesion. Kurse tashi, me që jam jashtë, e kam dhe si profesion, dhe ati punoj dhe tra njerë, por edhe shikoj vetë në rigje, edhe bëjnë ndeshi. Cila ka qenë arritja juaj më e lartë deri më sot? Kam bërë në turneun Ballkanik, që është bërë në Bosnjë-Hercegovina, në vitin 2012, kam dalë kampion, kam bërë dhe medalje këtu në Shqipëri. Edhe kjo ka qenë hera fundi që jam ndesh duke përfaqësu Shqipërinë, sepse e pashë se unë me vërtet dojla kampion, po Shqipëria, që më dhënë, Shqiptarët më sot, që më dhënë. Me gjitha të... Që, ka qenë e di që babaj më tha, mund vazhdosh vetëm, unë nuk ashtu. Edhe unë i ka jashtë. Për të marë, le të themi, dhe për të kaluar një tjetër disiplinat dhe të trajnimit, kush ka shkollë boksi në Ballkan? Shkollë boksi? Nëse themi që basketbolli ka, le të themi, Jugoslavia ka pjesën e shkollës basketbolli, e disa shkolla, pjesa e boksit, ku është më e puntuar? Tashi, po të flasim për shkollën e boksit, duke qenë, po të kthejmë vitë më para, ka qenë shkolla ruse. Ruse. Edhe atë Rusve ka marrë Rumania, pjesa Bulgare, pra dhe Rumund, edhe Bulgarët ka një shkollë boksi që ka qenë shkolla ruse më parë. Edhe se ta them pse më thënë jetoj në Zvicër, nuk do të ndërpres dhe nuk bëj dot lidhje, jo se un kam informacionin aq në detaje deri këtu, po nuk bëj dot lidhje çfarë lidhje ka Zvicra me boksin. Jo, sinqerisht Zvicra nuk është për boksin. Tam drejtën boksia atje është. Për bankat po, dhe për çokoladat, po për boksin shko pak tekst. Për sportin e boksit, për sportet rënda Zvicra nuk është. Edhe nuk ka qenë. Por investon. Po investon. Investon dhe kjo gjë më pëlqej. Investon dhe ke gjetur veten. Tashi unë e kam kuptuar që atë ëndrrën që e kisha për të bërë një kampion botë në ringje botërore, thjesht duhet që të kem një, më që jam trajner, të kem një palestër time tamam. Bëj dhe ndeshje vetë, po jo për të arritë ato ringjet botërore, sepse, sinqerisht, është e vështirë. Është shumë e vështirë, edhe, siç e thatë, ju duhet një shkollë shumë, si Jurgeni, që ka kap shkollën më të mirë në Gjermani, Jurgen Uldedaj. Nëse, Jurgeni do t'jemi koshient, për post talentit vetë, ka dhe një support financiar të fort, se është shumë e rëndësishme. Pa tja, shumë, është gati gjysma e punës. Është gati gjysma, dhe me thënë që ti e përpos talentit dhe punës, e kjo duhet për qenë konkret. Me jetë dhe në pjesën tjetër, e ju mendoni që ta instaloni këtu, atë mos jeni më pjesë e Zvicrës. Jo, e të vini të punoni këtu me një palestër, me fëmijët, me këshu. Unë e kam pa që këtë frymë që po mendoj unë bëjt ashtu, e kanë bo dhe vlezit këta më parë që kanë një klub vetin, po prapë nuk e kanë atë kulturën shqiptarë që të vazhdojnë me këto sporte. Tashi, me thonë drejtën shqiptarët, e në të i pasë, gjusë me njënë kafe, gjusë me po diskutojnë për halët, si t'ja bëjmë, si do hikim jashtë. Nuk e ka menjë njëri që të futet sportit, ose edhe e që i futet për të heqë pak peshë, po jo për të shikojë si sport, për të arritë dikur. Për të arritur dikur. Dhe një nga vështirësitë që ju do të keni, do të jeni që të bindni prindrit që t'i sillin fëmijët atje. Po besoj se me kalimin e kohës unë jam optimist. Them se do bëhet një ditë Shqipëria. Një pjesë janë futur në për këto kickbox, apo taekwondo, apo judo, i shoh fëmijët, i ka një lloj pasioni. E kam pa dhënë këtë, po e mendoj shumë mirë, sinqerisht, sepse në qoftë se investohet, do të jetë gati gjysma jetës time që do punoj aty. Do kthehem nga Zvicra dhe do punoj këtu, sepse po e bëj këtë se kam qejf që shqiptarët të shikojnë se çka kanë europianët më shumë se ne. Do të thonë, kanë shumë gjëra më shumë se ne, po flasim si njerëz. Ne kemi na zemrën, pse mos ta ushtrojmë këtë sport ose shumë sporte të tjera. Ne nuk e kemi kulturën e sportit. As me shkuën palestër, as me bëu asnjë lëgjoje. Janë shumë më shumë sporte, po flas për qytetin tim, nga Kruja nuk ka një sport përveç futbollit. As volejboll, as basketboll, janë shumë sporte që mungojnë. Pra një ri, pse duhet ta ketë ai i riu atë fatin që e patëm, që isha shumë i shëndosh,
okay, unë vazhdova boksin. Po ka shumë e shumë tjerë që janë... Mbeten obez që mbeten obez edhe... Edhe kanë thjesht pasion. Po kanë mbetet një pasion që kisha për të bëhë boksier, po zgjodha një shkollë tjetër. Pse? Të la pak përshtypje për ta mbyllur shkëlqim, le të themi edhe sherri që ndodhi në Shkodër kanë përshtypjen. Aty jam mërzit më shumë. Po, aty ishte spektakolare. Jam mërzit më shumë. Unë kam qenë jashtë kur e kam pagu, kanë ndodhe, edhe mas dy ditë që jam kthyer, kam takuar profesorin tim. Edhe sinqerisht ai ishte tepër i zgjënjur saqë unë duke e njoft tipin e atij çfarë se i dreka, mendova se ai do e lej kët boksin, do merret mos do servis, mos farfar. Por e pashë ishte demoralizuar komplet. Edhe. Unë thjesht nuk gjej komentin se kjo këtu priten ëndrat e triut shqiptar, duke pasur kush e udhëheq boksin. Vërtet është. Kështu që kjo është e vërtetë dhe krijohet vështirësia. Mirë, unë të falenderoj. Herë tjetër të presim me fëmijë. Gjithmonë si trajner. Po, normal. Gjithmonë si trajner. Do ishte interesante. Ishi me Shkëlqim Bega. Shumë faleminderit. Shkëlqim Bega trajner, boksier, po i them edhe trajner. Për post karrierës vet, trajnon dhe në Zvicër, ku banon, do shumë të kthehet këtu, por do dhe një motiv të fortë që të kthehet këtu. Edhe nëse nuk e gjen atë motiv, do të vazhdojmë ta kontaktojmë nga emigrimi. E mira është që një pjesë e mirë e pjesës elitës dhe treningut sportiv që është nëpër Europë dhe botë, të vinë dhe ta japin këtë kontribut për Shqipërinë.